Përshëndetje të dashur shikues të Beauty Merisën, mirë se po takohemi edhe këtë fundjavë. Shpresoj që deri tani keni pas një fundjavë të këndshme, e tani është koha për tutorialin e zakonshëm të fundjavës. Këtë tutorial sot e kam rezervuar për këtë grim, i cili është një grim pak më elegant, tani me që është edhe koha e dasmave, kam sjell një grim për juve që është i përshtatshëm për çfarëdo lloj eventi. Mund ta keni si inspirim për grimin e juaj të ardhshëm për ndonjë event, apo edhe për juve që dëshironi ta rikrijoni, do jetë një udhërfyes hapasapi se si duhet ta bëni këtë grim. Nëse dëshironi ta dini në detaje si kam kriju këtë grim dhe cilat produkte i kam përdorur, atë her vazhdoni me na ndjek. Bazën e kemi thujse të përfunduar, kështu që direkt vazhdojmë me syt, sepse syt janë pjesa kryesore në këtë grem. Do e përdori një korektor, ky është nga Tarte dhe quhet Shape Tape. Mund të përdori një çfarëdo korektori ose baze për syt që keni. Po, mendoj që shumica prej juve keni një korektor në shtëpi, kështu që mund ta përdorni atë. Me një brush e përhapni produktin përgjatë gjithë kapakut të syrit. Ky hap, përveç që ju siguron një bazë të një trajtshme, gjithashtu ka me ndihmu me grim që të qëndroj pak më gjatë në sy, pra e krijon një farloj barriere ku hijet e syve mund të ngjiten dhe të qëndrojnë pak më gjatë. Pastaj marim një paletë, paleta që do përdori unë sot është kjo nga Tarte, e cila ka nuanca të shumta neutrale. Mund të përdojnë një çfarëdo palete që ju pëlqen, mjafton që të merrni një nuancë që është shumë e hapur, si kjo këtu. Kjo nuancë quhet Adore. Dhe me një brush të sheshtë si kjo, e vendosim përgjatë gjithë kapakut të syrit. Kështu do sigurohemi që korektori që vendosëm paraprakisht të fiksohet, dhe të kemi mundësin pastaj t'i shkrijem hijet e tjera si për. Dhe sidomos kur përdorim një nuancë të hapur si kjo, çfarë do ngjyre tjetër që të vendosim si për saj, do theksohet shumë më shumë. Punojmë me shumë hije si sot. Fiksimi i korektorit është një hap shumë i rëndësishëm, sepse në fund keni me pasa bukur kanë mushkrit të gjitha hijet me njëra tjetrën, ndonë se duket ndoshta si një hap i thjesht, në fund të grimit ka me lujt shumë rol. Me një brush të parapar për blending, marim sërisht paletën e njëjtë dhe kësaj radhe do marim pak nga kjo nuanca gjyrë kafe e lehtë. Gjithmonë para pëlqej që të filloj me një nuancë të tillë dhe pastaj i shtresojmë çfarëdo nuanca të tjera. Kjo thjesht e krijon një bazë shumë të mirë për hijet e tjera që të krijojnë pastaj një hijezim më të bukur. Sot do punoj me nuanca kryesisht të ngjyrës bojqaku, disa xixa, do e krijojmë një grim pak më të rënduar, si që te i ka për mbrëmje dhe sidomos për dasma tash që i kemi në sezonin e verës. Këtë nuancë e fiksojmë tek pjesa e jashtme e syrit dhe mundohemi që ta shkrijmë sa më mirë. Kështu pra po duket kjo hije, kur vece kemi shkri,
me njëherë dalohet që ka fillu syri pak me pas dimenzion, marim një tjetër brush të pastërt dhe tash marim pak nga kjo nuanca këtu. Është një nuancë roz shumë e mbyllt. E marim pak me brush, edhe këtë do e përqendroj me njëherë poshtë hijes që sa po vendosëm. Duhet të kemi kujdes që ta përqendroj më shumë tek pjesa poshtë kësaj hijes e parë. Nuk dëshirojmë ta tërheqim edhe shumë lartë. Në këtë fazë vetëse kemi dhonë një formë syve. Tash e kemi shumë atë letë mi vendosë si për edhe hijet e tjera, sepse kemi kriju një formë adekuate për hijet e tjera se ku duhet t'i vendose. Në këtë pjesën e përparme, thuj se e kemi përfundu, nuk do e rëndojme dhe shumë që të mos duket në përgjësish syri shumë i rënduar, tash do vendosim hijet të tjera pak më të mbyllta në këtë pjesën e jashtme të syrit. Marim një brush e cila është pak më në kand, kjo do na e lejoj që më letë ta punojmë hijen e syve në atë pjesë, dhe tani marim pak nga kjo ngjyra e mbyllt, bojgjake. Kur punoj me ngjyra të mbyllta si kjo, është me rëndësi që produktin e tepërt ta largoni nga brusha. Dhe sigurohemi që ta vendosim vetëm të kjo pjesa e jashtme e syrit. Dhe shumë lehtësisht e zgjasi pak hijen të kjo pjesa e brendshme. Kryesisht do e mbajmë këtu, sepse këtu në mes do vendosim edhe një shkëlqe dhe pak nga pak e formsojmë këtë hije. Gjithmonë i pëlqej këto hije që zgjatën pak jashtë, që japin efektin e syve në formë të macës, si që quajmë. Çfarë do lloj grimi që të krijojmë, kur hijet vendosen në këtë formë, syri duket automatikisht më i tërhequr dhe pamja e syve më e tërhequr gjithmonë jep atë iluzionin e një pamje pak më rinore. Sepse po punojmë në drejtim të kundërt me gravitetin, e dim që me kalimin e viteve, tiparet tona të fytyrës kanë pritje të tërhiqen poshtë, kështu që gjithmonë duhet të punojmë me hije dhe me çfarë do mjeti tjetër, me liner, që ti vendosim, pra ti ngrehim sa më lartë. Kështu po duket pak a shumë syri i parë, po dalohet automatikisht që është shumë herë më i theksuar, ka më shumë dimenzion, dhe sa ky syri tjetër në cilin ende nuk kemi punu me këto nuancat e erta. Sidomos kur punojmë me nuancat që janë të erta si kjo, duhet të kemi pa tjetër hije të tjera poshtë këtyre hijeve, si që kam unë sot, për shkak që është shumë e lehtë që të shkrihet produkti. Nëse nuk do e kishim ato hijet pak më të hapura poshtë, dhe po të punonim me këtë hije qysh në fillim, atëherë do ishte shumë e vështirë që të përhapet produkti dhe nuk do e kishte nuancën kaq të një trajtshme. Pigmenti nuk do ishte aq i theksuar si kur të përdorej direkt si nuancë, sepse këto nuancat që i kemi përdorë më heret i ndihmojnë shumë që të plotësohet si pigment. Thank you.
marim një brush e cila është e pastërt dhe marim pak nga një hije sa më e hapur dhe e shkrim pak këtë pjesën këtu tek vetulla që të mos duket edhe një hije shumë e fort në këtë pjesë për shkak që gjatë procesit të aplikimit të kësaj hije së mbyllt e kemi bo ndoshta pa dashje pak më të theksuar këtë pjesë. Kështu që me një brush të pastër dhe cera ka pak produkt, e shkrim këtë pjesën sipër që të duket më bukur në fund. Për këtë lloj të grimit nuk do përdorim liner klasik, do e bëjmë një liner me hije. Po e marrë këtë paletën nga Huda Beauty, e cila quhet Empowered. Dhe kjo ka një kombinim shumë të bukur të ngjyrave, të errta dhe disa xixave. Po e marrë pak nga kjo nuanca që quhet Confident, është një ngjyrë kafe shumë e errët. Për këtë pjesë është shumë me rëndësi ta keni një brush si kjo, cila i ka fijet e shkurtra dhe më precize. Dhe vendosim në fund të syrit këtu. Krijojmë pakat iluzionin e një lajneri. Nuk ka nevojë të jetë edhe shumë i strukturuar, thjesht të jetë pak më errët, për shkak që kur ti vendosim qërpiket artificial do duket më bukur, sikur të ketë një bazë poshtë tyre. Për momentin e lëmë me kaq, sepse do e përmisojmë edhe njëherë në fund. Nga paleta e njëjtë prej Huda Beauty, do e marrim këtë nuancën e cila quhet Courageous. Dhe do e përzieja pak me këtë që quhet Do It. E vendosim te kjo pjesa e mesit të syret. Vazhdojmë me një nuancë tjetër, do e marrë pak nga kjo nuancë që quhet Manifest. Është një nuancë ngjyrë ari rozë. Gjithmonë e para pëlqej që xixa dhe shkëlqimin ta vendosim me gishta, sepse shkëlqen shumë a bukur në sy. Kështu po duket ky sy pasi që kemi përfundu këtë pjesën e hijeve dhe sidomos kjo pjesa me shkëlqim, xixat japin një dimension plotësisht ndryshe syve, sidomos kur kemi ndonjë event pak më të veçantë dhe kemi një event që kryesisht bëhet në mbrëmje, atëherë preferoj gjithsesi me pas xixa në sy sepse shkëlqejnë shumë bukur kur ka drita pak më të ulta. Po e marrim sërish nga e njëjta nuancë dhe e vendosim në anën tjetër. Anën e kundërt e kam gjithëherë pak më të vështirë të arrij me gishta, kështu që mundeni pastaj në fund me një brush ti përmisoni ato detajet që ndoshta nuk keni pas mundësi me i mbrive të me anë të duarve. Pasi kemi përfundu këtë pjesën e hijeve, mundemi që ta marim sërish pak nga kjo nuanca kafe e errët dhe ta përmisojmë këtë pjesën e vijës, sepse pak e kemi mbulu me xixa.
pjesën si për syve, vetëse e kam përfundu, tani është koha që ti vendosim qërpiket artificiale dhe ti lyem pak qërpiket tonë natural, pasi ta përfundoj këtë fazë dhe përfundojmë edhe pjesën poshtë syve. Qërpikët vetë se i aplikum edhe automatikisht çfarë do lloj grimi që bëni, kur vendosni qërpikët artificial, grimi ka mu dokë shumë herë ma i kompletum edhe ka mu dokë shumë ma profesional, kështu që gjithmonë ju rekomandoj me provu mi vendos qërpikët artificial, se me të vërtet bojnë një dalim shumë të madhë. Tani mundemi me vazhdu me pjesën poshtë syve, nuancën e parë që do e marim do jetë një nuancë e letë e ngjyrës kafe, të cilin do e vendosim përgjatë gjithë pjesës së poshtme të syrit. Nuanca e dytë, pastaj do tjetë kjo nuanca ngjyrë bojgjaku, të cilin e vendosim vetëm në fund të syrit, kështu do lidhet grimi dhe do tjetë më konsistent pjesa si për syve dhe kjo poshtë syve. Pastaj me një brush si kjo, e cila është një brush me një maje shumë të vogël, duket ngjason me Stylolabs, do marim pak nga kjo nuanca ngjyrë shampanje shumë e hapur, është një nuancë me xixa, që do e vendosim këtu tek fillimi i syrit, e përhapim produktin në formë rrethore, dhe pak do e vendosim këtu në pjesën e përparme të syrit, këtu poshtë, që të lidhet më bukur me këtë pjesën këtu. Para pëlqej që pak nga këtë produkti njëjtë, ta vendosim këtu tek fillimi i hundës, shumë lehtësisht, dhe shkrim pak dhe përgjatë hundës. Sidomos në fotografi, ky detaj i vogël duket shumë bukur. Pjesën poshtë syve vetë se kemi përfundu, poshtojmë pak maskare dhe të kjo pjesa poshtë. Dhe pastaj mundemi me vazhdu me pjesën tjetër të fytyrës. Deri tash po e pëlqej shumë se qysh ka dalë ky grim. Është një grim pak më i rënduar, kuptohet, për ndonjë event të veçantë. Mirë po, fokusi është i gjithë tek sytë, një grim klasik, mirë po pak po e plotëson kjo ngjyra bojgjaku që e kemi përdorë, se është një nuancë pak më ndryshe sesa kjo nuancë a ngjyrë kafe erë që jemi mësu me pa me këtë lloj grimi. Produktin e radhës të cilin do e aplikojmë është ky blush. Blush që do e përdori unë sot është ky nga Rare Beauty dhe është nuanca Hope. Ky është një blush i langshëm me cilin nuk ka nevojë të aplikohet edhe shumë produkt sepse është shumë i pigmentuar. Është një nga blushat e mi të preferuar. Me një brush si kjo do e përhapim tani tek pjesa e faqeve. Mendoj që asë një grim nuk është i kompletuar pa apliku edhe pak blush. Mendoj që jap jetë fytyrës edhe grimi duket shumë ma koherent kure ka dhe këtë aspektin e blush të shtuar të faqet. Mund të aplikoni në cilat do zona që i preferoni për vijat e fytyrës ujë. Unë zakonisht e aplikoj kështu, dhe nga një herë edhe busqeshi pak, që ta shojmë në cilin pjesë janë molzat, dhe ta fokusojmë pak nga kjo produkt edhe tek molzat, dhe gjithmonë e tërheki te kjo pjesa këtu sipër, që të lidhet më mirë e gjitha
kjo pjesë mes blushe dhe mes konturave që i kemi bo para prakisht. Pak nga produkti e vendosim edhe tek pjesa e hundës. Ky blush vetë i aplikurës një shkëlqim shumë të bukur natural, mirë po doja shtojmë edhe pak më shumë. Ky blush vetë i aplikurës një shkëlqim shumë të bukur natural, mirë po doja shtojmë edhe pak më shumë shkëlqim. Për këtë gjë doja përdorim këtë highlighter prej Kikos, që quhet Highlighting Drops dhe është nuanca Birthday Blazed. E vendosim pak te kjo pjesa e dorës. Produktet e langshme gjithherë i para pëlqej që të shkrihen kështu pak me dorë dhe pastaj ti vendosim kështu direkt me gishta në fytyrë. Mendoj që është më lehtë që të shkrihen. Shkëlqimi i langshëm duket shumë bukur në fotografi, gjithashtu edhe live, kur ka ndriqim, kur bie drita këtu në këto zona, do reflektoj drita dhe duket shumë bukur. Kove të fundit, më shumë është preferu këtë trendi i highlighters që janë të langshëm, dhe që duket një shkëlqim pak më natural i lëkurës sesa me këta highlighter që janë në formë të pudrës. Krejt që na ka mbet, janë edhe buzët dhe e kemi përfundu pastaj këtë gre. Lapsi që do përdorim sot është nga Morphe dhe është nuanca Bite Me, një nuancë shumë e pasër e ngjyrës kafe. Dhe përdorim këtë lapsi që të bëjmë konturën e buzëve dhe pastaj do përdorim një buzë kuq dhe një shkëlqyës apo një gloss për fund. Tek mesi i buzëve do përdorim këtë buzëkuqin nga MAC. Kjo është nuanca French Silk 402. Dhe për fund të e vendosim edhe një shkëlqim të buzëve. Kjo është nga Kylie Jenner dhe nuanca është 810. Dhe me kaq e përfunduam këtë grim sot. Një grim shumë elegant, i përshtatshëm për çfarëdo eventi të rëndësishëm që keni, sidomos kjo koha e dasmave. Tash mundemi largu edhe këto kapset dhe ta kemi një pamje më të mirë të këtij grimi që unë sot po e dashuroj, po më pëlqen shumë. Mendoj që mundet më kombinu me shumë nuanca. Unë sot kam vesh një ngjyrë të bardhë dhe theksohet pak më shumë ndoshta vijat e fytyrës dhe grimi, mirë po ky lloj grimi mund të shkoj me shumë veshje dhe shumë ngjyra, sepse edhe pse kemi përdor një ngjyrë bojgjake, kryesisht tek pjesa e hijeve, prapë mbetet neutrale. Kryesisht ka nuanca neutrale dhe mundet me u përshtat me ngjyrë vjollës, me ngjyrë të gjelbërt, me ngjyrë të portokallit, kështu që ka plot nuanca me të cilat mundeni me kombinu këtë gre. Edhe shpresoj që ju shërben ndoshta edhe si udhërrëfyes kjo video, ky tutorial për juve që dëshironi ta rikrijoni grimin në shtëpi apo edhe të jetë një ide ndoshta se si të grimoheni për eventin tuaj të radhës. Faleminderit që ishit me neve deri tani e vazhdoni me na ndjek sepse kemi materiale të tjera për juve.